Raporti i Departamentit Amerikan të Shtetit për klimën e biznesit 2021 i publikuar së fundi shprehet sërish me nota të larta kritike për klimën e biznesit në Shqipëri. Për të folur për këtë çështje kam në lidhje të drejtë për drejtë me Skype Fatos Çoçoli, ekspert ekonomie. Zoti Çoçoli, faleminderit për këtë intervistë. Faleminderit për ftesën. Dhe sigurisht sipas raportit ajo që është evidentuar është korrupsioni endemik i cili vazhdon të minoj shtetin e së drejtës dhe të rrezikoj zhvillimin ekonomik. Fillimisht sa shqetësuese janë këto qëndrime në raport dhe çfarë duhet bërë për fenomenin e korrupsionit në përgjithësi dhe për të ndalur më konkretisht në atë çfarë është përmendur në raport korrupsioni në gjyqësor dhe prokurime teksa raporti e cilëson si të zakonshëm. E thatë shumë drejt është korupcion endemik, pra korupcion në sistem, është shumë i vështirë për të shkullur. Është një dukuri fenomen që raportet e përvitshme të Departamentit Amerikan të Shtetit, qoftë për klimën e investimeve, si që është këtu i fundit, qoftë raportet e tjera të natyrave të tjera, e kanë përmendur dhe e kanë sjellë si shqetësim madhor. Kështu që nuk është një gjë e re fatkeqësisht për ne, në kuptimin që asgjë s'ka ndryshuar. Pavarësisht se kemi një reformë në drejtësi, kemi, se thua, lëvizjet e para të strukturave të reja të reformës në drejtësi, për Departamentin Amerikan të Shtetit që raporton për investuesit e vetë në rajon, për sidomos në Shqipëri, gjërat janë ende shumë problematike, dhe aty sa të i thotë që mos i besoni gjyqësorit shqiptar, pra në rrasë se keni në i problem, mos marveshje me një partner tuaj si investitor Amerikan, qoftë privat, qoftë shtetëror në Shqipëri, mos i besoni gjykatave të këtij vendi, por kaloni në direkt në arbitraj, në gjyq ndërkombëtar, pra me gjykim ndërkombëtar. Kjo është e rëndë për vendin tonë, për faktin se edhe pse kemi 5 vjet që po rrekemi për reformën drejtësi dhe rezultatet e para duken vetëm këto javët e fundit, sërish gjërat duken se s'kan ndryshuar. Korrupsioni vazhdon të jetë, siç e thatë juve, endemik, pra galopant në sistem, në rrënjët e këtij sistemi që kemi ngritur në administratën tonë publike, dhe ky korrupsion bën të mundur që të mos ketë asnjë shpresë në atë që ti besohet gjyqësorit shqiptar nga investuesit e huaj në radhë par nga investuesit amerikanë, sepse Departamenti Amerikan i Shtetit, Ministria Jashtme Amerikane, i bën këto raporte për investuesit e saj, i shërben taksepaguesve amerikanë. Dhe pikërisht sa cënohet buxheti dhe klima i biznesit në të tilla kushte, ku sigurisht ajo se çfarë përmendet në këtë raport janë dhe projektet e partneritetit publik-privat, si rrjedhoje problemeve gjyqësore, ashtu si kundër that janë penguar përpjekjet e investitorve të huaj, duke e dërguar edhe çështjen në arbitraj. Po, sigurisht ne kemi një fatur shumë të kripur, e dim tashmë të gjithë, reale, nuk e se është në prite, sepse ka dhe rreth 10-11 gjyqje të tjera ndërkombëtare që shumica e cilave nuk kanë duke të mirë, pra do ketë realisht edhe gjoba të tjera shumë të rënda për buxhetin e shtetit tonë që ju përmendët. Jemi rreth 450 milion euro tashme që duhet t'i japim, pra gjoba të vërtetuara me vendime gjyqit formës së prerë të gjykatave ndërkombëtare, po ka përfatkeqësisht akoma dhe më shumë. Krahas këtyre është pikërisht kjo klimë e korrupsionit të lartë që nuk po i shqitet vendit pavarësisht lëvizjeve të para të SPAK-ut. Dhe është një shqetësim që sjell dëme, sjell dëm të konsiderueshëm në imazhin tonë, sepse në rast se ky raport i dashit, pra i Departamentit Amerikan të Shtetit, do të jepte diçka më ndryshe, pa i nuk ka si të mos japi realitetin, sepse nuk e se po nxin gjë, po jep thjesht realitetin e sotëm. Dhe të mos harojmë, një pjesë e mirë e gjykatësve e prokurorëve ende nuk e kanë kaluar vetimin, dhe ka shumë të dhëna, jo thjesht fjalnaj popullore që ata që e kanë sigur që nuk e kalojnë, po bëjnë që është e mundur që të abuzojnë edhe sa kohë, pak kohë gelet në dispozicion. Kështu që sistemi gjyqësor tek ne është realisht për të mos u besuar, ashtu si me të drejtë e konstaton raporti për investimet i Departamentit Amerikan të Shtetit. Nga ana tjetër ju përmendet me drejtë një dukuri akoma dhe më shqetësuese. Ndoshta e barabartë në dëm për buxhetin e shtetit edhe më shumë siç janë prokurimet publike, humbjet në tendrat publik, faktin që ato një pjesë e madhe janë të paracaktuar fituesit, janë të kapur, janë të trukuar, janë të manipuluar, janë me abuzimet jashtëzakonshme, realisht kanë mbytur konkurrencën e drejtë në vend, konkurrencën e lirë.
Kjo është dëm i madh për buxhetin e shtetit, sepse kemi përmendur edhe në raste të tjera që kemi biseduar së bashku, kemi rreth 2 miliard euro që tenderohen me prokurim publik, kalojnë çdo vit vetëm nga institucionet e nivelit qendror, kushteti qendror. Në raste për këto, do të kemi një trukim të fortë, siç po bëhet, realisht humbasin 200 deri 300 milion euro të pakursyera në vit nga si thua fituesit që po të ishte një gare drejt, do të ishte ulur çmimi, çmimi që ndron gati gjithnjë 98-99% tek fondi limit. Kjo është një humbje reale për buxhetin e shtetit. Dhe këtë e dëshmon jo në mënyrë të drejtë për drejtë pikërisht ky raport i Dashit i Departamentit Amerikan të Shtetit. Çfarë mund të bëhet? E vetmja gjë është vettingu i këtyre, duke qenë se është fjala e ditës sot, vettingu i të gjithë partneriteteve publik-privat, sidomos për i koncesioneve të dhëna që nga viti 2007 këtej. Sepse mund të them që në pjesën dërmuese si ekonomist e kam ndjesinë e plotë që nuk janë korrekte, kanë shumë mangësi në kontratat, kontraktimin e tyre në mënyrën, në kushtet, në rrezikun që i është lënë me pa të drejtë shumë më i lartë se buxhetit të shtetit krahu të parave të gjithë neve si qytetarë. Kështu që këto shqetësime, të dyja shqetësimet madhore që juve i përmendët në pyetjet tuaja për këtë raport të fundit të Departamentit Amerikan të Shtetit e lënë të hapur të gjithë problematikën. Ende nuk ka ndryshuar asgjë. Kjo është mesazhi qendror i Departamentit Amerikan të Shtetit. Urojmë që të jetë një këmbanë, një çangë fort për shtetin tonë në atë parë për qeverinë, e cila duket sikur po flet gjumë se po erdhi muaji i vdekur i aktivitetit qoftë publik, qoftë administrativ, për fat keq që është muaj i pushime, muaj i gusht, por qeveria nuk duhet ta bëjë këtë, nuk duhet të flejë mbi tafinat e fitores politike të 25 prillit. Ka gjithçka për të shqetësuar dhe kjo çangë, kjo këmban e Departamentit Amerikan të Shtetit e vërteton këtë. Dhe një tjetër evidentim në raport është për të drejtat e pronës, një sfidë për Shqipërinë pasi sipas Dash është e vështirë të fitosh një titull të qartë. Në fakt, çështja e pronës ka qenë problematike në vend, por në të tilla kushte çfarë rreziqesh vijnë? Risku i parë është imediat me atë që për neve është interes kombëtar. Çfarë është investimet e UE, sepse edhe ky raport i Dash i drejtohet investitorëve Amerikan, atyre real që janë tash të konkret në vend, ose ata potencial që duan të investojnë në tregun shqiptar. Dhe fakti që tregu i pronës, që është një nga gjërat kryesore për cilët duhet jetë i sigur që investuesi juaj, është i paqartë, me titull i pronësie të diskutueshëm, tregon qartë që është e pamundur të bësh një biznes të sakt, të sigurt në vendin tonë me këtë treg të mangët të pronave të pronave të patundshme, pra që janë në shitblerje në Shqipëri. Kjo është shqetësimi kryesor në nivel të investuesve amerikanë që ky raport i Departamentit Amerikan të Shtetit jep. Nga ana tjetër, pastaj mjafton të përmendim masakrën me pronat qoftë publike, qoftë atyre të ish pronarve, dhe lukunin ose armatën e jashtëzakonshme të gjyqjeve të humbura në nivel të Strasburgut, pra të gjykatës evropiane për drejtat e njerëzit, dhe asaj fature që ndoshta mund të jetë me herë më e lartë se sa ato 450 milion euro që përmendëm të 6-7 gjyqeve të fundit të humbura nga shteti ynë në këto gjykatat ndërkombëtare të biznesit. Kështu që janë të gjitha shqetësime që të sjellin ujë për fatkeq nga një burim të përbashkët që është korrupsioni i jashtëzakonshëm me titujt e pronave në Shqipëri, ka tre dekada, është edhe ai endemik, ende shumë gjëra nuk kanë ndryshuar në hipotekat tona, në zyrat e kadastrës, fakti që vetë SPAK-u ka zbritur kote fundit, pavarësisht se tek peshqit e vegjël, tek 2-3 abuzues në nivel të ekspertëve të këtyre zyrave, tregon se situata është krejt e paqëndrueshme, e pasigurt, dhe është, e përmendë dhe e theksoi edhe një herë, një si thua pengesë jashtëzakonshme për investuesit e huaj. Dhe në raportet të tjela ku vihet pra re korupcioni, sa e rezikon Shqiprin për qenë pse jo pjesë e BE-së dhe dëmit që i kryohet ekonomisë vendit? Do shta e përmendet edhe më herët? E rezikon shumë, sepse fakti që nuk kanë ndryshuar shumë gjëra. Në ardhën e reformës në drejtësi, ne kemi patur një si thua filtrim të një pjesë të prokurorëve dhe gjykatëve, por ata që ende nuk janë të vetuar, një pjesë e mirë e tyre janë jo thjesht gati për korrupsion, po bëjnë korrupsion aktiv, sepse mendojnë që rëmbe kapshat kapësh tani, sepse
më vonë mos e sigurisht se e përmendëm mos e kalojnë metrin e vlerësimit. E njëta gjë ndodhe edhe me tregun e pronave, korrupsioni është i shtrirë, endemik dhe galopant, dhe të gjitha këto të japin të kuptosh që për ne është një këmban e fort alarmi. Në rast se duam realisht të ndryshojmë gjërat, kjo qeveri nuk duhet të flejë mbi dafinat siç e përmendëm edhe më përpara, realisht duhet të zbresin në teren. Nuk është vetëm spaku që ndryshon gjithçka me arrestimet e tij apo me akuzat e tij. Shumë gjëra, ndoshta gjërat kryesore varen nga qeverisja e mirë e vendit. Dhe këtu qeveria ka përgjegjësinë dhe detyrën kryesore. Dhe një tjetër çështje për diskutim ka pasur një letësim për kushtet e kredisë për bizneset dhe qytetarët. Sipas mendimit tuaj, pse ka ardhur ky përmirësim? Ka përmirësim të ekonomisë apo përpjekje për të cilë një gjë të tillë? Kushtet e kreditimit janë përmirësuar, kjo është e vërtetë, edhe konstatimi juaj është i drejtë, e ka konstatuar dhe Banka jonë qendrore, Banka e Shqipërisë, që është një institucion serioz, ka mendje realisht të pavarura atje dhe profesionale që kryen her pas here vërtime dhe të japin këto informacione në kohë reale. Kështu që realisht është përmirësuar kushtet e të bërit biznes në sistemin tonë bankar, pra kushtet e kreditdhënës. Fakti që vetë kredit janë rritur, qoftë edhe gjatë vitit të pamundur që ishte viti i pandemisë, viti i kaluar, qoftë edhe në gjashtëmujorin e parë të këtij viti, i dedikohet kryesisht politikës promovuese të bankës sonë qendrore dhe më pak reformave apo ndihmës së dhënë nga qeveria. Ajo ndihmë, për të thënë të drejtën, ai stimul fiskal ka qenë me pikatore, nuk e se ka ndihmuar realisht shumë tregun e kreditdhënies tek ne, për sistemin bankar. Po megjithatë, nga puna e mirë e bankës qendrore dhe nga ju e përmendët pak edhe një ringritje e lehtë e ekonomisë në këto muaj me situash pothuajse heqjen, gati totale nuk mund të themi, por një heqje shumë e fortë e kufizimeve për shkak të lehtësimit të gjendjes me pandeminë. Të gjitha këto kanë bënë të mundur që të rritet konsumi tek ne dhe të rritet edhe kërkesa për kredi. Kjo ka mundësuar nga krahu tjetër që të rritet përqindja e kredive të dhëna në këtë gjashtëmujor, në krahasim me gjashtëmujorin e parë të vitit e kaluar. Po, sepse ka qenë edhe periudha dymujorshi mas prilli mbylljes sot pale, por edhe në gjashtëmujorin e dytë të vitit të kaluar. Kështu që situata është pozitive, më shumë si kontribut i bankës së qendrore, më pak si politika apo plane apo programe të qeverisë sonë, shumë gjëra po i lihen spontanitetit. Është mirë që sidomos ekzekutivi në nivel të Ministrisë së Financave dhe Bankës Qendrore të bashkëpunojnë më fort, sepse mundësitë janë për më shumë kredi. U do të thoja për një ritëm gati dy shifror të rritjes së kredive për gjysmën e dytë, për sa na ka ngelur, pra për 4-5 muajt e fundit të këtij viti. Me rritjen e konsumit mundësisht shpresojmë të gjithë që edhe varianti Delta të mos kufizoj lëvizjen dhe aktivitetin ekonomik tek ne, rastet e shtuara të përmendur deri tashti, urojmë realisht që një nga motorët real të ekonomisë sonë, që është kreditdhënia e nivelit bankar, të jetë në një rritje akoma dhe më dukshme se deri tani. Dhe ndërkohë turizmi si një pikë e fortë të çdo ekonomie, por pa diskutim edhe për vendin tonë, është një sektor i rëndësishëm. Sa përmirësim pritet të ketë në këtë muaj dhe sa e ndikon, ndoshta e ndihmon ekonominë, qoftë edhe për klimën e biznesit, një pikë që është përmendur dhe në raport? E shpresonin, faleminderit për këtë pyetje, e shpresonin realisht që turizmi do të na jepte një dorë, ai ka filluar të na japë, sidomos nga gjysma e dytë e korrikut, e këtij muaji ku jemi. Mendohet që edhe gushti të jetë një muaj i mbarë për sa i përket prodhimeve, të hoteleve, sidomos në jug të vendit, por edhe në veri ka lëvizje. Ka edhe një fluks jo të konsiderueshëm për fatkeqësi, sepse të tilla janë politikat e distancimit social të vendeve nga kryesisht ne merrnim në vitin më të mbarë që kemi patur, pavarësisht dy tërmeteve 2019. Pra, në atë vit ne morëm 6.2 milion vizitues në Shqipëri gjatë gjithë vitit, pavarësisht dy tërmeteve goditjeve mizore që patëm në fund të atij viti. Megjithatë, mbetet viti më i mirë për turizmin tek ne në 3 dekadat e fundit. Nuk do të arrijmë atë vit, është e pamundur që të kapim 6.2 milionë, apo rreth 2.8-3 miliard euro të ardhura nga turizmi i këtij viti, por do jetë kuptohet më mirë, shumë më mirë se sa viti i kaluar, kjo pa diskutim. Shpresojmë shumë që edhe vetë klima politike në vend që është jo dhe aqe tendosur, pavarësisht dualitetit politik, por nuk ka të paktën si thuash protesta, rritje e klimës artificiale, e klimës
të tendosur politike, të ndihmoj gushtin në mënyrë që kemi një produkt sa më të mirë turistik. Por gjithsesi, edhe ky gusht nuk do të arritë kapi gushtin e 2019. E qartë, zoti Çoçoli, ishte kënaqësi t'ju kisha drejt për së drejti në Orange News. Faleminderit për ftesën.